Të dashura nëna, motra, bija, kudo ku jeni, sot ne jemi mbledhur njëkohësisht në të 12 qarqet e vendit, ku do zhvillohen 12 garat e përballjes elektorale për Kuvendin e ardhshëm të Shqipërisë për të nisur zyrtarisht fushatën e 11 majit. Dhe duke qenë se ishte e vetmja mënyrë për të lidhur bashkë të gjitha forcat komando të Forumit Gruas, ne menduam që më e udhës ishte të mblidheshin drejtueset dhe koordinatoret e çdo qarku për të përcjellë nga këtu dhe bashkë me ju për të gjitha gratë dhe vajzat e Shqipërisë një mesazh të drejtpërdrejtë. Shqipëria është grua. Europa është grua. Dhe suksesi i përpjekjes për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Europian varet në radhë parë nga nënat, nga motrat dhe nga bijat e Shqipërisë.